12 tues pra mbyros kombëtare të hetimit, me urdhër të Spakut, janë trajnuar dhe kanë marrë në dorë bërthamën e përgjimeve, një formë e rëndësishme për kërkimin e provës për aktivitetin e krimit dhe korrupsionit. Në raportin e veprimtarisë së Spakut për vitin 2022, thuhet se 12 tetuesit, për shkak të volumit të punës, kanë punuar me orare të zgjatura, edhe gjatë fundjavave, si edhe për ditë festash. Gjatë vitit 2022, janë përgjuar 2177 telefonata të personave të dyshuar si të përfshirë në aktivitet kriminal. Telefonat janë përgjuar për llogaritë 122 procedimeve penale. Në raport thuhet se rastet e degospërimit kanë qenë zero dhe se materiali i përgjuar nuk vjet në dispozicion të asnjë personi që nuk është i autorizuar. Nga përgjimet, është bërë mundur më pas ndalimi rreth 160 personave të dyshuar për kryen e veprave penale. Shumica e telefonave janë përgjuar për llogaritë dosjeve penale për grupet kriminale dhe të trafikut të drogës. Krahas sektorit të përgjimeve, pra Spakut, vepron edhe një sektor i ekspertizës, i cili gjatë vitit 2022 ka zbërthyer 313 aparate celular, 40 kompjuter dhe laptop, 23 USB, një lokalizues i vendodhjeve, një dron, 25 CD, si dhe 10 pajisje të tjera që përfshijnë karta SIM, adaptor dhe magnetofon.